Sezoni i ri futbolistik për Gostivarin si duket ka nisur mbrapsht. Gostivari ka humbur sërish në teren vendas, kësaj radhe nga klubi futbolistik Besa nga Dobërdolli. Me një angazhim sa për syje faqe e humbja 2-0 nga Besa, është rezultat më se i merituar. Trajneri i Gostivarit, Birol Topçiu, fajin për këtë humbje ja faturon përvojës së pak të lojtarëve të Gostivarit, duke arruar që mesi natyre futbolistëve ka emra, të cilën dhe të ardhme do t'jen pjese për faqësuese së mbaqënisë. Nuk ishin pale çfar raste ato më shumë pineve, ama që kjo është, si derbi, di raste, di gola, që kjo është. Vazhdojmë para me këta lojtarët tonë, jonë kreti ri, tashmarin, provojmarin, kadal-kadale da arritim në qëlimin tonë në grena më nalt e në dabona shumë më mirë. Nga ana tjetër, trajneri klubit futbolistik Besa, Mesur Jakupi është prevur i kënaqur nga angazhimi lojtarëve të tij, sidomos nga arkëtimi 3 pikëve të reja që mbajnë ekipin nga Dobërdolli në krye të rënditjes tabelare. Për Jakupin, çdo pikë e fituar është rëndësishme, jo vetëm për kreun e tabelës, por edhe ruajtje në një vendin e ligës së dytë, pasi si vjen nga kategoria bien 3 ekipe. Pjesa e parë ishte pak më e barabart, ku ne dominum nga shta me një ose dy raste, por pjesën e dytë kishim dominancë totale si në aspektin e posedimit topi, në aspektin e krijimeve të rasteve dhe gata rastet të krijuara erdhen edhe dy golat e shënuara nga Vladimir Zhoglev dhe Ilias Xhilafi. Jam i kënaqur nga angazhimi i të gjithë futbolistëve. Kjo fitore për ne ishte me mjaft rëndësi, pasi si vjet, si që dini, konfiguracioni i ri i ligës së dytë, çdo ndeshje është finale, çdo ndeshje ka rëndësinë e vetë dhe nuk guxojmë të bëjmë gabime, duke ditur se nga liga do të ketë rëmje të tre ekipeve dhe një ekip do të kalon në balotazh, do të kemi mjaft kujdese në çdo ndeshje. Në tre ndeshjet e luajtura deri më tani, Gostivari ka regjistruar dy humbje në teren vendas dhe një barazim në transfert. Publiku Gostivaras që gjen mbushi tribunën e stadiumit të qytetit ka ruar kur ka parë një fitore të Gostivarit. Vendi i fundit në tabelë është durata më e keqe që klubi futbollistik mund t'i bëjë çdo banorit të Gostivarit, bile dhe atij që nuk sheh futboll.